Po njohet për Kosovën janë të ndërlidhura kryesisht me dialogun, ashtu siç është ndërlidhur edhe perspektiva jonë euroatlantike me dialogun. Ne e kishim edhe çështjen e vizave, fatkesish që na u ndërlidh me dialogun dhe për atë arsye presim që me 1 janar të vitit tashëm të fillojë regjimi i ri i lëvizjes pa viza. Andaj çdo gjë që ka të bëjë me Kosovën në arenën ndërkombëtare duhet ta kuptojnë të gjithë që është shumë ngushtë e lidhur me prosperitetin e dialogut apo me progresin në dialog. Dhe nëse ne arrim që këtë planin franco-gjerman të pajtohemi për të deri në fund të pranverës të këtij viti, ne mund t'i hapim perspektivën euroatlantike Kosovës. Ne si Kosovë nuk duhet të lejojmë që të mbesim në këtë rrethin vicios të mos lëvizjes përpara. Nëse Serbia nuk është e gatshme të pranojë një dokument të tillë, nuk do të thotë që neve kjo mund të na ndalojë të themi po planit franco-gjerman, nëse ka ato elemente të rëndësishme brenda saj, që kemi diskutuar disa herë. Andaj neve duhet të jemi këmbëngulës që sa më shpejt ta rifillojmë këtë dialogun që jemi marrë vesh vitin e kaluar në dhjetor kur palët u dakorduan për targat dhe se duhet të ecim më tutje më shpejt në mënyrë që t'i hapim perspektivën vendit edhe për këto 5 shtetet mosnjohëse në Bashkimin Evropian, e po ashtu kemi edhe 4 shtete duket në NATO që